Përshëndetje, miq, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Fillojmë me një informacion, me një lajm që po ndodh tani. Ministria e Ekonomisë dhe Financave Delina Ibrahimaj po flet për zbatimin e ligjit të pagave me ndryshimet që janë bërë. Ne, siç thash, miratuam 8 vendime të Këshillit të Ministrave, të cilat kaluan në parim, por patën disa diskutime. Dhe kjo është arsye pse gjatë zbardhjes së këtyre vendimeve do të marrim pak më shumë kohë. Duke qenë se janë mbi 200 institucione të administratës qendrore, të cilat preken nga këto vendime, por janë dhe mbi 130.000 të punësuar, duke bashkuar këtu dhe të punësuarit në shëndetësi, të punësuarit në arsim, të punësuarit në fushën e sigurisë. Pagat e cilve u miratuan që në muajin prill, zbardhja vendimeve dhe aplikimi vendimeve merë një kohë më të gjatë. Kjo është arsyeja pse për të qënë më koherent dhe për të shkaktuar sa më pak vonesa në marrjen e pagave, ne kemi kërkuar gjitha institucioneve buxhetore që të përgatisin dokumentacionin e nevojshëm me qëllim që pagat e muajit maj në fazën e parë të kalojnë siç ishin para se të hynte në fuqi reforma. Duke marrë në konsiderat këtu që disa prej institucioneve, në fakt ato që titullarët e institucioneve që preken nga ligji i cili kaloi në parlament, mund të aplikoheshin pagat, ne vendosëm që pagat në tërsi të kalojnë siç kanë qenë në muajin maj. Dhe ndërkohë, ne do të, me zbardhjen e vendimeve, do të instruktojmë për dokumentacionin e nevojshëm me qëllim që shtesat mbi pagë të aplikohen qoftë për muajin prill, qoftë për muajin maj. Një tjetër domosdoshmëri kjo, pasi ne jemi kujdesur gjithashtu, që tatimi mbi të ardhurat e paguar për shtesat mbi pagë, pra të muajit prill dhe maj, tjetë tatimi i duhur dhe të mos ketë një tatim eksesiv duke marrë në konsiderat që do të mereshin dy shtesa, pra dhe për prillin dhe për majin. Të gjitha institucionet, me zbardhjen e vendimit, do të instruktohen për dhënjen e shtesave, qoftë për muajin maj, qoftë për muajin prill, duke prekur listë pagesat e këtyre dy muajve dhe duke rishikuar listë pagesat e këtyre dy muajve në bazë të një udhëzimi që po hartohet të Ministrit të Financave. Ne si qeveri, në përmjet kësaj reforme, synojmë të përmirësojmë jo vetëm të gjithë hierarkinë e pagave të administratës publike, por mendojmë që kjo do të ketë ndikim të qëndësishëm dhe në nivelin e pagave të gjithë administratave private, pra të gjithë biznesit privat. Dhe jemi të bindur që kjo reformë ka ardhur në kohën e duhur, në kohën që është më e nevojshme dhe në kohën kur zhvillimi ekonomik dhe zhvillimi i biznesit na e lejon një reformë të tillë. Ne jemi të gatshëm transparent për çdo pyetje që mund të keni në lidhje me zbatimet e vendimeve dhe për në lidhje me implementimin e reformës jo vetëm në fazën e parë që siç thash do të fillojë, ka filluar, do të fillojë që nga muaji prill, por dhe për fazën e dytë e cila pritet të vijojë gjatë vitit të ardhshëm. Faleminderit, kemi pyetje? Jo, ju falenderoj atë rezultatin. Po. Sigurisht nuk ka ndonjë lidhje direkte me pagat, por besoj që reforma e pagave është një pikë në pjesë e konsiderueshme të qeverisë, në cilën e vjen ekonomi spele. Por për minimumin e tij, kam dëgjuar që deri në nisën konkret ose po mendohet të prezantuar edhe gjysia për shtatorin, që është nëse do të bëhet një sinjë tensione në vjen parë që norma inflacioni kanë në rrëmë, një inflacioni në mesatar në përvarit e 6%, në sinjë tensioneve do të bëhet vetë me Ishim me Delina Ibrahimaj, ministre e Financave dhe Ekonomisë, e cila shpjegoi zbatimin e ligjit të ri të pagave me ndryshimet që janë bërë. Ndërkohë i rikthehemi Ballkanit. Sot ka pasur një takim midis sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken dhe sekretarit të përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, të cilët kanë biseduar edhe për situatën në Kosovë, është kthyer në një shqetësim evropian dhe sigurisht për tejdetit në Shtetet Bashkuara ka qenë shqetësim shumë i thellë. Do të dëgjojmë se çfarë ka thënë sot Anthony Blinken pas këtij takimi. We call on the governments of Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions
Ne kemi qenë shumë të qartë për shqetësimet tona për disa nga aksionet e fundit që janë marrë. Ua kemi thënë këtë direkt liderëve, përfshirë edhe kryeministrin Kurti, dhe po kërkojmë nga të dy liderët që të veprojnë me përgjegjshmëri. Eskalimi dhe aksionet marra i çojnë dy vendet në drejtime të gabuara, sepse përgjigja që po kërkojmë është deeskalizimi, evitimi i çdo veprimi të njëanshëm dhe kthimi në procesin e normalizimit dhe në përpjekjet europiane, çka ju premton të dyja palëve një të ardhme në komunitetin euroatlantik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin procesin e integrimit evropian për Kosovën dhe Serbinë, por eskalimi aktual nuk i ndihmon palët, por i dëmton ato. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti është takuar në Prishtinë me ambasadorin amerikan Huvenier, është ky edhe lajmi më i fundit që na vjen nga Kosova, por ka vazhduar me qëndrimin e tij kundër asaj çka po kërkojnë me këmbgulje Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe fuqitë e mëdha të Evropës, që është tërheqja e njësive policore që kryetarët e rinj të komunave të mos shkojnë në ndërtesat e komunave. Kurti ka vazhduar me të njëjtin qëndrim. E ndjekim çfarë ka thënë përsëri sot. Në kulmin e përplasjes me SBA-n, që pesnisi se tensionin e veri të Kosovës, kryeministri Kurti thotë se raportet me Amerikën janë të shkëlqyera. Amerikanët drejtuan gishtin nga Kurti gjatë ditëve të fundit si përgjegjës për situatën në komunat e veriut, përmes vendimit të pakonsultuar me ta për të futur me forcë në zyrë kryetarët e zgjedhur të komunave. Kulmi i tensionimit të këtij raporti ishte vendimi i Washingtonit për të përjashtuar Kosovën e tensionuar nga stërvitja Defender Europe 23. Por për Albin Kurtin, nuk ka krisje në marrëdhëniet e Kosovës me SBA-t. Raportet ndërmjet Kosovës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës janë raporte të shkëlqyeshme bilaterale dhe kudo në arenën ndërkombëtare. Natyrisht që ka raste kur na dallojnë nga pak qasjet, mirë po këto nuk janë gjërat të cilët janë thelpsore dhe kursësi vendimtare. Sot ne ndodhemi në një situatë të vështirë për shkak të grupeve të armatosura të cilët shtiren si protestues e në fakt janë banda kriminale në veriun e Kosovës. Pavarësisht presioneve të ndërkombëtarëve, kreu i qeverisë së Kosovës nuk ka hequr dorë nga vendimi që kryetarët t'i ushtrojnë detyrat në godinat e komunave. Vendi i punës së kryetarit është në atë ndërtesë dhe unë besoj që është mirë që të gjithë të jenë atje. Por, sërish, është kryetari, ai i cili i ka marrë votët e qytetarëve, natyrisht që është kryetar dhe i marrën vendimet për të cilët gjykojnë kryetarët. Ne kemi pranuar që të mos ketë kurfar triumfalizmi, kurfar feste përfitore në ato zgjedhje dhe madje edhe ceremonitë betimit të zhvillohen në ndërtesa publike, mirë po tash duhet të filloj puna. Ministria e Financave i pagu njerëzit për punën që bëjnë. Kryeministri i Kosovës thotë se situata e tensionuar në veri të vendit është pasojë e grupeve të armatosura, të cilat shtiren si protestues e në fakt, sipas tij, janë banda kriminale të Serbisë. Dhe ne do ta diskutojmë të gjithë këtë me nën kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, me zotin Lutfi Aziri. Zoti Aziri, përshëndetje. Përshëndetje Linda, faleminderit. Atëre, të diskutojmë atë që në fakt është ka qenë ndoshta e paimagjinueshme në Kosovë. Pra, Shtetet e Bashkuara kërkojnë diçka, janë shumë të qartë në atë që kërkojnë. Është në të mirën e Kosovës. Ndërkohë, kryeministri, qeveria janë sfidues. Madje shkohet deri në një gjuhë që është jo vetëm thjesht e pazakon në Kosovë, po shkon përtej asaj që çdo kush mund të kishte imagjinuar ndonjëherë që një kryeministër në Kosovë mund të thoshte për sekretarin amerikan të shtetit, kushdo që të ishte ai. Cili është qëndrimi i Lidhjes Demokratike në lidhje me këtë? Po, Linda, keni drejt. Le të themi që është kriza e shtatë që është prodhuar nën mandatin e kryeministrit Kurti dhe përderisa në fazat ndryshme dhe në situata tjera, deri tani kemi pas ndoshta një reagim më të ulët, me zë më të ulët edhe në kanale diplomatike, kryesisht tani më
kjo krize të pramë të sfundit, e cila eskaloi me protesta dhe me dhunë, e që duhet gjithmonë të themi që Burim e ka Beogradin, e ka Serbin, Persiti edhe reagimi i partnerve ndërkombëtar karshi qeveris dhe Zotit Kurti, sepse po vazhdon me veprimet befasishme. Çka nuk kupton këy veprimi befasishëm është që ose është dal jashtë koordinimit dhe marrëveshjeve që partnerët ndërkombëtar kanë pas me qeverinë, e në veçanti me Shqipërinë dhe me Gjermaninë, si dy lokomotiva kryesore në procesin e dialogut, ose kemi prekjet e agendës të dialogut e cila për rezultat ka pas le temi një mështetje për në procesin zgjedhur të jashtëzakonshëm në katër komuna në veri, një pranim të rezultatit, që nuk ka qenë i lehtë, sepse ju e dini, në ratë por u legitimuaj rezultat nga qeveria Shqipërore, do për cel mande edhe nga 27 shtetet të BE-s, dhe implementimi këtyre rezultateve rezultat me befasi. Tendenca që me çdo kusht fillon ushtrimi detyrave nga ndërtesa e kryetarëve të komunave, respektivisht nga zyrat e tyre, ishte e pritur nga ana e Prishtinës zyrtare, nëse ka pas një dakordim për menaxhim të kësaj situate, por për befasi doli që nuk ka ndodhë, nuk është, dhe si tillë, tani më reagimet janë publike, të përfshijë dhe reagimin e sotëm të që po vijë nga konferenca ndërkombëtare në Moldavi, reagimi djeshëm nga konferenca e Bratislavës, po ashtu, dhe sekretari shtetit nga qëndrimi ti në Oslo, ka që qeveris Kosovës dhe qeveris e Republikës Serbisë që palet duhet të gjithë rrugën të dialogut për shtensionim me një hershëm të situatës në këtë pjesë të Kosovës. E kuptoj. Ali, LDK-ja ka kërku një interpellon që nesër do të zhvillohet në Prishtinë, një seancë e jashtëzakonshme, për të vendosë kryeministri në para përfaqësuesve të popullit, për të kuptuar arsyet që ai ka jo vetëm në intervista dhe në komunikim ndërkombëtar, por cilat janë arsyet e tij, dhe natyrisht ne kemi kërku dhe insistojmë një koordinim e partnerëve ndërkombëtar, veçanërisht me SBA-n, dhe po ashtu s'po e kuptojmë një neutralitet presidentes, e cila nuk po del mbi palët, e cila nuk po e shon detyrën e vet kushtetuese që të merr një pozicion për të ndihmu rikthimin e normalitetit në Kosovë. E kuptoj. Pikërisht për këtë doja të dëgjojmë pak çfarë ka thënë sot në Kishinjev të Moldavisë zonja Osmani para takimit me Scholz dhe Macron, edhe ta diskutojmë bashkë, ta analizojmë pak se ku qëndron presidentja në të gjithë këtë. Ne si rajon, me në veçanti si Kosovë, jemi përball sfidave të tilla, sepse Serbia vazhdimisht ka shërbyer si satelit i Rusisë në rajonin tonë, duke tentuar ta destabilizoj Kosovën, por edhe shtetet tjera të rajonit. Kështu që unë jam këtu sot për të kërkuar për krahjen e partnerve tonë, që të luftojmë këto tendenca destabilizuese, që të luftojmë së bashku për sundim të ligjit dhe të parandalohet ndikimi edhe i propagandës, por edhe i këtyre tendencave. Vuçi që është i interesuar që në përmjet bandave të ti kriminale të destabilizoj vendin tonë, nuk duhet asesi të lejojmë një gjithë të tilë, prandaj koordinimi me aleatët të antë të cilët kanë qëndruar pran nesh për gjatë kohëve më të vështira, por edhe për gjatë sukseseve tona, është kyçe në mënyrë që të arrijmë bashkarisht edhe të shtensojmë funksionohet situata, por edhe që të shtyjmë për para ide, propozime të cilat kontribuojnë për paqe e stabilitet. Zoti Lutfi, e dëgjuam presidentin Osmani, duhet theksuar që dje në Bratislavë, ku ka qenë kryeministri Kurti, Scholz dhe Macron nuk janë takuar me kryeministrin Kurti, nuk kishte asnjë fjalë që do të takoheshin dhe në fakt as nuk u takuan. Ndërkohë që në Kishinjev të Moldavisë kur zonja Osmani, dim që zhvillohet një takim midis Scholz dhe Macron me presidentin Osmani. A ka një lëvizje pra ndërkombëtarët apo shikojnë një counterpart pra një homolog tjetër në Prishtinë për të biseduar, për të mënjanuar kryeministrin? Po tani po shihen efektet e deklaratës së sekretarit shtetit Zotit Blinken,
Kosova po e përjeton izolimin e kryeministrit saj dhe kryeministri po izolon liderat tjerë institucional Kosovë, edhe presidentin edhe kryetarin e kuvendit. Kjo lloj izolimi dy fesh le temi nuk është diçka e re që po shohim këto ditë të fundit, por është për keqardhje le temi. Prezidenti edhe Matutje po sillet sikur që e kanë zbuluar në nxehtë, edhe në fakt duke bërë me gjithë gjithmonë të bërimi probleme që në fakt gjithë ne e dimë dhe përjetojmë, dhe në kushtrisi që Serbia, Zoti Vučić, jo vetëm në region, po BE-a, Shqipëria dhe partnerët e mëdhenj janë vetëdijshëm që Serbia ka një pozicion të tillë, pa ndryshueshëm, por që e kanë detyruar me bërë marrëveshje gjithmonë në raport me Kosovën, të përfshi edhe marrëveshjen e fundit me 18 mars në Ohrid. Tani krejt çka duhet dhe presim ne që prezidentja, kur themi me kalum biparet, ka baj me biparet në Kosovë, në Republikës Kosovës, e janë e raportet tjera. Dhe kjo izolim i ndaj kryeministrit që tashmë në Moldavi o faktu mos nga dëshmëria takimin nga lider kryesor evropian, tregon që arshë Kosova hynë një periud të ertë, sepse tendenca me bo një takim marginat konferences me skurtit dhe Zotit Vučić që ka dështu, dhe tani prezidentja ka qenë autoritetin më i lartë kushtetu, se cila mund ta merë një iniciativ për shtensionim situatet, situatës dhe ushtrimin e detyre saj kushtetuse. Nuk kemi asë një lojnë dërhyrje në procesin e dialogut, asë nuk e afekton e rolin e kryeministrit në dialog, në themi, por e merë një rol në shtensionim. Gjithmonë, president në Kosovë kam pasë në rol unifikus, e kujtoni kohen e zonjës Jajaga, për shambull, në protestat e dhoshme vitit 2015, apo të prezidentit Sejdio, prezidentit Rugova, në dialogu në Vienës, dhe në proceset të rëndësishme në Kosovë, ku prezidentit kanë në shkaktu këthes, natyresh koordinim me partnerët si SBA-ja dhe BE-ja. E qartë, e qartë. Zoti Lutfi, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update sot dhe në veçanti për të gjithë analizën e kësaj situate kaq të vështirë në Kosovë. Falenderit shumë. Falenderit shumë, madhe ju. Miqtë mi, isha me Lutfi Aziri, nën kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ndërkohë, ne e pam çfarë ka thënë Vjosa Osmani, presidentja e Kosovës sot në Moldavi, do të shikojmë edhe çfarë ka thënë presidenti i Serbisë. Za nas je strašno važno da se nastave pokušaj da neki ljudi razumeju da 3,4% nisu legitimni izbori, da ne nameću svoju volju na silu, da ne uvode specijalne policijske snage bez potrebe da ne maltretiraju, šikanariju ili progone srpski narod. Svakako, danas će imati sastanke i sa Šolcem i Makronom, ali i sa mnogim drugim premijerima i predsjednicima i pokušat ćemo da damo sve od sebe da stvari se vrate u normalu, da se stvari deeskaliraju. Da li će se to dogoditi ili ne, za tango je potrebno dvoje nezavisnosti. I don't know who's going to come from Pristina, but I'm going to meet Scholz and Macron, no doubt, and this is going to be a very important discussion for us. Thanks a lot. Are you a leader who looks for peace? I have always been a leader that was looking for a peace, and we are doing our best, investing huge efforts to keep peace and stability in an entire region. Tensionet e fundit në Kosovë kanë qenë sigurisht në fokus të politikës amerikane, ka pasur thirrje shumë të qarta se çfarë duhet të bëjë Kosova dhe Serbia. Në fakt, mbrëmë në Washington, me orën tonë, gjithmonë ka folur edhe John Kirby, zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare në Shtetet e Bashkuara. Pra, një qëndrim i qartë se çfarë kërkohet. Është një çështje sigurie e cila nuk prek thjesht Kosovën, prek rajonin, prek Evropën dhe më gjerë. E ndjekim. I didn't see the Prime Minister's comments about our reaction, so I'll just reiterate our reaction, which obviously we believe in, and that's that all parties should take immediate actions to de-escalate the tensions. We strongly condemn yesterday's attacks against troops from the NATO-led KFOR mission.
these attacks, which injured numerous peacekeepers, absolutely unacceptable. Prime Minister Kurti and the government of Kosovo should ensure that elected mayors carry out their transitional duties from alternate locations outside municipal buildings and withdraw police forces from the vicinity. Likewise, President Vučić and the government of Serbia should lower the security status of the Serbian armed forces and urge Kosovo Serbs to halt challenges to KFOR and to refrain from further violence. We want to see this de-escalated. We want to see the violence stop. That's our reaction. Ndërkohë në Kosovë janë duke shkuar 700 ushtarë të tjerë të NATO-s, por edhe një batalion rezerv shtesë është i gatshëm për të dislokuar në çdo moment. Konfirmimi vjen nga kreu i NATO-s Jens Stoltenberg. KFOR, the NATO forces, will take all necessary actions to maintain a safe and secure environment for all citizens in Kosovo. And we will continue to act impartially in line with our United Nations mandate. We have decided to deploy 700 more troops from the operational reserve force for Western Balkans and to put an additional battalion of reserve forces on high readiness so they can also be deployed if needed. Tensionet në Kosovë janë një shqetësim i madh për vendet e rajonit, të mos harrojmë që luftrat që shënjuan në fakt shpërbërjen e ish Jugosllavisë dhe lufta e Kosovës që na preku drejt për drejt nuk janë një kohë dhe aq e largët. Pikërisht për këtë do doja të dëgjojmë çfarë ka thënë sot Andrej Plenković, kryeministri i Kroacisë. What we should do is facilitate the talks, calm down the situation immediately and find solutions how the northern part of Kosovo, where we have the Serbs in majority who boycotted the elections recently, can take part in the democratic process. This is essential. Without taking part in the democratic process, you are not sending signals of confidence building and coexistence on a very small part of the land. Sot kanë vazhduar protestat në komunat veriore, por për herë të parë kemi pasur edhe protesta në Mitrovicën e Jugut. Thirrja për protest është bërë në rrjetet sociale, nuk dihet cilët janë organizatorët. Ministri i Brendshëm, Xhelal Sveçla, ka bërë thirrje që të mos bëhet kjo protest. Megjithatë, ka pasur dhjetra qytetarë të cilët kanë marrë pjesë, sigurisht me simbole dhe sloganet e tyre që kanë të bëjnë pikërisht me situatën që po ndodh atje. Ndërkohë në Podgoricë të Malit të Zi kemi pasur një lloj tjetër proteste. Aty janë mbledhur përsëri dhjetra qytetarë, të cilët përsëri janë ftuar nga rrjetet sociale, nuk dihet cilët janë ata që i kanë ftuar, por këtë herë ata kanë protestuar në mbështetje të serbëve në Kosovë. Nuk ka shumë informacione pse ka ndodhur kjo, ndërkohë pamjet që po ndiqni janë nga Mitrovica, po përflasim për atë që ka ndodhur në Podgoricë, janë pikërisht këto pamje, në fakt, dhe është një protest ku ka pasur sigurisht thirrje si Kosova është Serbi, Rusi, Mali, Zi, Shkronja, Z dhe imazhe me imazhet e Ratko Mladić dhe të Vladimir Putin. Këto ishin informacionet kryesore që kishin për sot dhe fundi Balkan Update, ne do të shihemi përsëri bashkë nesër. Unë ju lëm në shoqërinë e kolegës Jeta Kasemi me Virtual Wars, ndërkohë vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë apocnews.al. Shihemi nesër. Miru pafshim.